Do të reflektoj. Ndoshta jo, po unë Nuk apet, ja kam jo, iden. apet i rri besnik qëndrimit jam. Apet nuk e ndroj mendimin. Po, edhe me shku për mas me përndjek, kur krejt i shkoni kundër, ai ka me dal mirë, ti në qoftë se i shkoni krejt njerëz kundër, O Brikja, këqyre primin e fundit që ke ajo. ka me dal mirë, kështu që s'pe di unë, O Brikja, po e primin e fundit, a jo. Kush dul mirë? Pali ti shkon e përndjek një person Kush dul mirë? pa lidhje, pa lidhje. Kush dul mirë? A, Mateo i ka knu kongën. Oj Brikena, e po e primin e fundit, kush doli mirë? Onest. Ha, A di si janë zonza ma? ha, Mateo i ka knu kongën me tendencë mirit. Po. Si ja ka knu kështu për shembull, siç ja mund t'ja knoj unë mirit tani, po në mënyrë shoqërore. Shkoj tani unë atje i knoj kongën mirit, a kupton? Po. Edhe miri e kuptoj që unë nuk ja këndoj me të keq. Po. Ky ja ka këndu kështu dhe ky i ka thonë, "Oh, po ti që ke të fancim." Mënyra si ja ka këndu, domthon ka dash me e ul me atë vetën. Ja ka këtu kështu me burr si ta më ty tip Po, e kuptova. ironie. E kuptova. Pastaj? Edhe kështu ka nis gjithçka. Okej. Ky i ka thonë ti je fanzim, ai ka shpjeguar masaj lojën që ti je këtu, ti je ashtu. A kupton? I ka dhënë informacion pa dashje. Sepse të rit, ato që funden të ri vlla harrojnë edhe ç'a ndodhin. Sulmojnë o më të mirën o më të keqin. Po. Do më pa dhënë deklarata unë. Okej, faleminderit shumë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Edhe sa rrin ta kuptojnë pastaj e i japin informacion tjetër dhe e bëjnë më të Që fortë. kur dolën ishin të Mund ta bëjnë dhe më të fortë tjetrin, a kupton? të po. Ose të fortin mund ta bëjnë më të butë. Po. Se kur e sulmoj rëb nuk e merr vesh ç'a është ai mirë i keq, e kupton? Po mund të marrin të dy kuptime. Mary. No. Ja ta pyesim Mateo. Mateo, pse jeni kap kjo akuariumi me mirin? Të si ka lidhur? O zot, Në momentin që ka hyrë. Ha? Që në momentin që ka hyrë jemi kap me mirin. Që kur ke hy, që kur ke keni, Po, a se ka hy, mirë- po hyn ata po. Mirë bën Miri një gjë thotë që bën ma ka vet, knu kongën me që bën vet tendencë, këtu. o Mateo. A ka gabime? Mirë bën një gjë që bën këtu, mirë s'bën dot i mohabet. Po. Ja kupton? Mirë, çdo lloj gjë që ti thuash ti mirë, mirë e merr për sulm. Po. Mirë kujton këto po më sulmojnë mua, këto du vëmendje nga unë. Është ai që rrotullon mohabetin ashtu. Po. Ashtu e do. Po e japim Ti atë. se ke pas tendencioze. Kët, për këngën kur, s'ka shans. O Mateo, Se kështu thotë. Mateo, Kështu thotë ai. Që aty jam Për këngën kon, unë jam kon që aty se ka pasë, bro. Sine, beson. Po. Për këngën kur. E ka marrë mrapsh ai, domethënë, ka marrë. Po ai thjesht do ta Se ka marrë shfrytëzoj. mrapsht, po e ka marrë qysh i ka konvenu. Kupton, ai thjesht do ta shfrytëzoj. E kuptova. Thjesht viktimizohet. Po. Me përdor, më tha kështu, më tha ashtu, më bëni Që kështu. të jetë vëmendje. Tani u munu me ul Mateon që demek, a ti koke fansi jami, Dhe ja, ti shpi fansi cigare, imi, zemër. fansi imi, fansi imi, Ja, tani ja, veç ja, vazhdoj ke. Me ato Ja. vetë. Edhe qaq. Ti jap Kristi ti duan se vetë se.